Presidenti i Kosovës Fatmir Sediu dhe Kryeministri Hashim Thaçi po vazhdojnë vizitën zyrtare këtu në Washington, gjatë së cilës do të takohen të hënën me Presidentin Bush në shtëpinë e Bardhë. Udhëheqësit e Kosovës do takuan dje me Sekretarin e Shtetit Condoleezza Rice. Sekretaria e Shtetit riktheksoi angazhimin amerikan për të ndihmuar shtetin e ri të Kosovës të ngrejë institucionet demokratike. Kjo është vizita e parë zyrtare në Washington e presidentit Sediu dhe kryeministrit Thaçi, që pas shpalljes së pavarësisë. Sot ne kemi të ftuar në studio presidentin e Kosovës për të marrë reagimet e para nga vizita e drejtanishme. Zoti president, mirëseerdhët. Mirësojet. Zoti president, fillimisht, cilat janë përshtypjet tuaja nga vizita dhe takimet e drejtanishme me zyrtarët amerikan? Por më mund them se është një vizit jashtëzakonisht e rëndësishme, do ta quaja historike. Nga shkaku se Shtetet e Bashkuara të Amerikës tash e dy dekada janë në një angazhim jashtëzakonisht të thellë në mbështetjet e popullit të Kosovës, them gjithë qytetarëve të Kosovës dhe perspektivës së tyre, duke pasur parasysh edhe investimet e jashtëzakonshme që janë bërë në periudha të ndryshme kohore, deri dhe me intervenimin e mëvonshëm, ushtarak si edhe këtë periudhë të rëndësishme të punës për paqen dhe stabilitetin e përgjithshëm dhe regjenerimin ekonomik të Kosovës. Me këtë rast duhet të them se këto dy takimet e ditës së djeshme ishin të kësaj natyre. Ne morëm edhe njëherë një konfirmim shumë të fuqishëm nga zonja Rice, sekretarja e shtetit për qëndrimin e shteteve të bashkuara të Amerikës, në mbështetje të zhvillimeve të përzihshme të Kosovës, në mbështetje të ndërtimit efikas të institucioneve demokratike të Kosovës, dhe po them në mbështetje të perspektivës të gjithë qytetarëve. Nga ana jonë ne shprehem gatishmërinë tonë të veçantë për të përmbushur zotimet që ne kemi dhënë, edhe gjatë procesit të bisedimeve të gjata dhe të vështira që kanë qenë me kohën e presidentit Tisari, por edhe me tresh ndërkombëtare. Dhe themi se pikrisht ai projekt ka qenë i mbështetur ndërkombëtarisht tas edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga shumica vendeve të Bashkimit Evropian, por edhe vende të tjera, fatkeqësisht nuk ishte një votë mbështetëse në Këshillin e Sigurimit. Por Kosova eci rrugën e vet dhe natyrisht përmbyllja e 17 shkurtit, pra artikulimit në Kuvendin e Kosovës apo në parlament me votën e deputetëve, ne kemi hyrë në një rrafsh tri të zhvillimeve që don një intensifikim të gjitha aksioneve tona, por natyrisht se dëshiron apo e don edhe një bashkëpunim të thellë ndërkombëtar në këtë rast dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që gjithmonë kanë qenë pranë dhe do të jenë pranë edhe proceset e tjera. Zoti president, sa ju këto ditë po merrni mbështetjen e fortë të zyrtarëve amerikan për shtetin tuaj të ri, cilat janë përgjegjësitë që dalin para klasës politike të Kosovës para udhëheqjes së saj? Po mund të them se ne krejt këtë pjesë të rrugës sonë e konsiderojmë si pjesë të sfidave të vazhdueshme. Dhe s'mund them se ne kemi hyrë në një horizont kur gjithçka do të jetë në rregull në kuptimin e kryerjes, themi, të borxheve ndaj qytetarëve të Kosovës për një jetë më të mirë të tyre, për një zhvillim më të shpejtë dhe aspekte të tjera. Por është shumë e rëndësishme se do të jemi shumë të përgjeshëm në realizimin e projektit politik, që Kosova të jetë atë dhaj dashur i gjithë qytetarëve të saj, që Kosova të ketë një zhvillim të shpejtuar, që Kosova të nxisë hapat e vetvetes për të qenë integruar në Bashkimin Evropian dhe në NATO. Dhe në këtë kuadër është shumë e rëndësishme të themi se ishte një impuls i jashtëzakonshëm edhe konferenca e donatorëve që është dhënë një ndihmë e jashtëzakonshme e Kosovës në 1 maj e këtij muaji. Dhe mund të them se po paralelisht është përkushtim jonë që këto mjete të shfrytëzohen në mënyrë më të përgjeshme të mundshme. Ndaj edhe sekretari i shtetit edhe sekretari i mbrojtjes zoti Gates u dham këtë përkushtim, sikur që do t'ja prezantojmë edhe presidentit Bush këtë çështje që ne kemi, që të jemi realisht përgjeshëm dhe që çdo cent flas edhe në kuptimin e shfrytëzimit të mjeteve të dhëna si ndihmë, por edhe pjesës së fondeve tona nga buxheti i Kosovës dhe të ecjeve të tjera ti bën në mënyrë më të mirë. Zoti president, si ka ecur njohja e Kosovës? Kosova është njërë nga mbi 20 shtete deri më sot, po nga cilat shtete prisni ju tash të njiheni më tej? Po ne kemi tash 43 shtete që kanë bërë konfirmimin e tyre për njohjen e Republikës Kosovës gjithmonë si shtet sovran dhe i pavarur. Dhe natyrisht një dyzinë e tyre është përcaktuar, dhe them, po të njëjtën kohë për vendosjen e marrëdhënieve diplomatike në nivel ambasadash apo në nivelin më të lartë mundshëm. Ne presim që në këtë periudhë të ketë edhe njohje të tjera, është duke u bërë një angazhim i jashtëzakonshëm plus edhe institucioneve të Kosovës, por paralelisht them edhe i miqve të Kosovës, duke pasur parasysh një rol të veçantë dhe të pashkputshëm të Shteteve të Bashkuara në këtë drejtim, të Britanisë së Madhe, të Francës, Gjermanisë apo të vendeve të tjera nga Bashkimi Evropian, sepse fundja mund të them se është edhe një projekt i përbashkët. Kjo përmbyllje suksesme që është bërë dhe e koordinuar me institucione ndërkombëtare apo me
me vendet me influencë në, në scenën ndërkombëtare, e don themi edhe argatin e vet apo dhe punën e vet për ta përmbyllur edhe me një cikël të ri të vendeve që ta njohin Republikën e Kosovës për të krijuar mundësi reale që Kosova sa më shpejt të antarësohet në mekanizma ndërkombëtar, duke filluar nga ata monetarë deri tek niveli i Kombeve të Bashkuara, dhe them se ka sinjale të mira. Kosova ndodhet përballë një serë sfidash për konsolidimin e shtetit të saj, jo më të vogël ndër ato sfidat ekonomike, por kritika janë bërë që tashti ka pasur për korrupsion, për sistemin e drejtësisë që nuk është në nivelin e dur. Çfarë masash mund të marrë udhëheqja e re, shoqëria e re e Kosovës që këto probleme të mos ellojnë më tej, mos të bëhen pengesë për zhvillimin e vendit të ardhmen? Është shumë e vërtetë se çdo shoqëri apo çdo vend në linjën e tij ka dhe probleme apo sfida të shumta që e ngarkojnë dhe janë barrë, themi, për qytetar, po në radh parë për institucionet e tij. Dhe mund të them se mund të ketë edhe fenomene të natyrës së tillë, sa edhe shteti i Kosovës nuk mund të jetë imun nga paraqitja e fenomeneve të tilla të që degenerojnë një proces apo një punë të institucionit apo dhe themi të shoqërisë së tërësi. Mendojmë se pikrisht në dy nga sferat më të rëndësishme do të ketë investime të posaçme, ajo që lidhet me pjesën e sigurisë dhe me sundimin e ligjit, dhe këtu them paralelisht se është përgjegjësi edhe gjithë institucionet veta të sillen në mënyrë të institucioneve të tjera të sillen në mënyrë më të përgjegjshme të mundshme, sepse fundja unë nuk mund ta ndaj çështjen e tazam të fenomenit të korrupsionit apo të abuzimeve vetëm në nivellet e mos realizimit të vendimeve gjyqësore apo të preventives për të pas parandalimin e ndonjë krimi të organizuar apo ndonjë forme tjetër, por edhe në punën e përditshme të secilit veç e veç, flas edhe të institucioneve në veçanti. Në këtë kuadër mendoj se do të kemi një ndihmë të veçantë nga misioni ndërkombëtar i ri në Kosovë, nga Euleksi, që ka sferë të veçantë për kushtimin, çështjen e sundimit të ligjit dhe të sigurisë, dhe mendoj se do të vazhdojmë edhe këtë bashkëpunim të veçantë që kemi pas, dhe do ta kemi edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës si një partner i rëndësishëm në e të kthemi edhe një tek vizita tuaj këtu në Washington. Ditën e ardhme keni takimin me presidentin Bush. Çfarë prisni nga një takim i tillë? Po mendoj se është kulmim i cili nxjerr themi edhe në këtë pjesë të simbolikës po edhe të esencës qëndrimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Kosovës, ndaj qytetarëve të saj. Dhe mund të them po ashtu se është në njëjtën kohë një rezultat i jashtëzakonshëm dhe njohje e punës që ne kemi bërë bashkë në partneritet vazhdueshëm dhe shumë thellë në këtë ecje të rëndësishme dhe jo të lehtë që ka pas Kosova bashkë edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por them edhe me partnerët e tjerë. Prandaj ne presim që presidenti Bush të mbështet këtë çështje që ne kemi pas, sepse sinjalet janë thjesht që rezultojnë nga bashkëpunimi i thellë, dhe në anën tjetër edhe të kemi zotimin për mbështetjen e mateshme të zhvillimit të Kosovës, plas në horizontet e reja apo në rrafshet e reja që kanë bën posaçërisht në regjenerimin ekonomik të Kosovës, në aspektet e tjera që lidhen me demokracinë në Kosovë, por edhe me sigurinë dhe integritetin e plotë territorial të Kosovës. Prandaj këto janë pjesë të sfidave tona, por po them edhe për kushtim esencial dhe i parezervi Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Zoti President, ju faleminderit. Ju përshëndes, ju faleminderit.